Shqipëria ka vendosur që prej vitit 2013 që të strehoj mujahedinët në territorin e Republikës së Shqipërisë. Kam gazetarin ton Eni Ferhati në këtë lidhje të drejtë për drejta për më shumë ndoshta informacion. Eni, cilat janë informacionet e fundit që ke, çfarë po ndodh në kampin e mujahedinëve? Përshëndetje, Smeralda, atëherë prej orëve të mëngjesit policia e shtetit po zhvillon një operacion nisur nga një vendim i gjykatës posaçme i cila ka lejuar kontrollin e këtyre ambienteve ku janë strehuar komuniteti Mujahedin apo siç njihen ndryshe si opozita e Iranit. Burime zyrtare megjithse përfaqësues pikërisht i këtij komuniteti kanë folur për një terror, por madje edhe për një viktimë të mbetur nga operacioni i policisë. Burime zyrtare nga policia e shtetit konfirmojnë faktin që nuk kemi asnjë viktimë të evidentuar deri më tani, por mund të ketë persona të cilët mund të jenë të dënduar nga mjetet që ka përdorur policia, pasi na është konfirmuar dhe fakti që pjesëtarët e komunitetit Mujahedin gjatë ndërhyrjes së policisë dhe këtij operacioni që po zhvillohet dhe po udhëhiqet nga forcat e drejtorisë së përgjithshme të antiterrorit shqiptar ka patur rezistencë nga disa anëtarë të këtij komuniteti dhe në këtë mënyrë ka patur edhe konfrontime mes palëve, por në mënyrë kategorike nga policia e shtetit zyrtarisht për juri New Albania mohohet që të ketë dhe mbetur ndonjë person viktimë e kësaj situate. Nga ana tjetër nuk dihet në fakt se kush është objekti pikërisht i këtij kontrolli që policia e shtetit në bazë të vendimit të gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar u kryen në kampin Asharaf të mujahedinëve në zonën e Manzit. Në ana tjetër ka patur informacione edhe më herët për persona pikërisht të këtij komuniteti të cilët mund të jenë të përfshirë në veprimtari kriminale. Por lajmi i cili është përhapur dhe është dërguar për media pikërisht nga përfaqësuesit dhe zyrës së shtypit të komunitetit Mujahedin mohohet nga policia e shtetit e cila nga momenti në moment pritet që të ketë një reagim zyrtar lidhur me atë çfarë ka ndodhur dhe mbi të gjitha mbi motivet e këtij operacioni policor në bazë të një vendimi gjykate, por edhe në rast se janë konstatuar brenda kampit objekte të palishme, sende të tjera të palishme në funksion të një hetimi që me sa duket ka nisur nga prokuroria e posaçme antikorrupsion lidhur me këtë komunitet të cilët prej disa vitesh tashmë janë strehuar në Shqipëri dhe prej disa vitesh anëtarë të ndryshëm të anëtarë të tjerë të këtij komuniteti i janë bashkuar kampit Asharaf në Shqipëri, pasi më herët kanë qenë të strehuar në zona të tjera, kryesisht në periferi të Tiranës në disa bllokë pallatesh të cilat ishin vënë fillimisht në dispozicion. Po, Eni, ka pasur herë të tjera kontrole të policisë brenda këtij kampi apo është hera e parë? Atëherë duhet kemi parasysh Esmeralda që kampi Asharaf në zonën e Manzës pranë gjirit të Lalzit ku janë strehuar tashmë për disa vitesh antarët e komunitetit Mujahedin është një kamp do të poja disi i izoluar me disa nivele sigurie dhe ky komunitet në fakt ka kontraktuar edhe një firmë private të ruajtjes fizike për të garantuar sigurinë në kamp. Në zonën e Manzës unë nuk ka patur operacione policore të mëparshme. Nga ana tjetër duhet kemi parasysh që kemi të bëjmë me një komunitet i cili njihet si opozita e Iranit dhe në rritjet e tyre apo në mënyrën se si ata zhvillojnë jetën, mund të themi që janë edhe një formacion deri diku paramilitar, pasi ka informacione që antarë këtij kampi stërviten, kanë rregullat e tyre brenda kampit duke kryer stërvitje të rregullta fizike dhe kanë disa rite apo po themi rregullat e tjera të cilët në një lloj mënyre bën një jetë të diferencuar nga komuniteti përreth. Por në kampin Asharaf nuk ka patur operacione policore, ka patur vizita në fakt edhe të zyrtarëve të lartë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë qenë pikërisht ata të cilët historikisht kanë mbështetur pikërisht opozitën iraniane, duke mundësuar edhe strehimin e tyre në Shqipëri në bazë të një marrëveshje me qeverinë shqiptare. E kuptoj. Mirë, Eni, të falenderoj për tani. Nëse do kesh informacione të tjera nga ana e policisë, do të kemi lidhje të tjera së bashku.